Shkrimtari i njohur Fatos Kongoli ka botuar romanin e tij më të ri Stin Pandemie. Vepra e tij më e re trajton të shkuarën dhe të tashmen, ndërsa në një intervistë për News 24 tregon se përse në roman operacionin e Astirit e sheh si operacion të ushtrisë hitleriane. Në titullin Stin Pandemie, shkrimtari i njohur Fatos Kongoli ka botuar një roman që rrok të shkuarën e të tashmen përmes një trilli letrar, që trajton korrupsionin, krimin, legalizimet dhe rikthimin në sistem të ishqësigurimsave. Çështja e Astirit zë një vend të dukshëm, por duke krahasuar me operacionet naziste. Në themel të taktikave ose operacione ushtarake, me sa di unë, të ushtrisë hitleriane naziste, Blitzkrieg, do thotë luftë rrufe. Unë këtë e kam përdorë me ironi, kam dashur të stigmatizoj veprimet në ndonjë rast kriminale, policore, të kryer ndaj njerëzve, ndaj popullsisë, siç ishte rasti një lagje që e pam të gjithë, e dimë gjithë shqiptarët, që u rrethuan nga policia dhe u sulmuan në 5 të mëngjesit. U dëbuan nga shtëpitë e tyre me gaz lotësjellës, që në fakt nuk është gjë tjetër veçse lëndë helmuese luftarake. Më i drejtë për drejtë se asnjëherë, më i trishtuar se kurrë më parë, ai po thuaj për lot në vepër me klithmën mbi indiferencën shoqërore ndaj fatit të të tjerëve. Historinë e turshme të shëmbjes godinës historike të teatrit kombëtar, dikur teatri popullor, nuk e kam pas parasysh, qofse kjo jep një bën një hon edhe për atë jam shumë i kënaqur. Personazhet e romanit Stin Pandemie janë rimarrë nga romani i tij i humburi.